Xuli Nura pak ditë më parë ka dhënë një mendim në lidhje me incidentin në Pej, ku të përfshirja Noizi Stresi dhe DJ Krax. Ish banorja Big Brother VIP Kosova tha se Arkimed Lusha është besprer dhe nuk ka burreri. Një kundër përgjigje ka bërë dhe reperi 38 vjeçar, duke publikuar të njëjtën video në Instastory. Me faqe nuk të kam çuar në hotel, këtë drejt jam besprer, se të çova me makinë në malin e Dajtit. Ka shkruar fituesi i edicionit të parë të Big Brother. Xuli përgjithkohë se ishte në Big Brother u përfol se kishte pasur një romant me Noizin. Ndërkohë ajo ka bërë dhe shumë deklarata të tjera që kanë bërë bujt në media. Përsa i përket rastit në Pej, Xuli ka dhënë një mendim pasi i ka dërguar mesazhe të shumta në lidhje me këtë ngjarje. Për Stresin thotë se nuk ka burreri, ndonse konflikti i tyre ka nisur qysh në Big Brother VIP Kosova. Për Krax thotë se e ka mik, kurse për Noizin duket se nuk ka dhënë një mendim për shkak se u përfolën për një lidhje dashurie dikur. Sa i përket që më keni çuar qindra mesazhe në lidhje me burgun që janë disa njerëz për momentin e arrati, unë kam treguar mendimin tim për Stresin. Është besprer, nuk është mashkull, nuk ka burreri, ka thënë ajo. Xuli tutje tha, për këta dy të tjerët, DJ Krax e kam shok. Shpresoj që mos rri në burg kot nëse nuk ka lidhje. Në qoftë se drejtësia ka parë të arsyeshme një gjë të tillë, atëherë ka një arsye. Nuk dua të komentoj asgjë. Me atë njerëz nuk më lidh asgjë. Dikur dikë që e kam dashur e kam respektuar. E ka bërë punën që të mos respektojë më. Noizi dhe Krax u arrestuan pak ditë më parë në Shëngjin dhe pritet ekstradohen në Kosovë.